anëtarë të bordit të Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve, zoti zëvendës kryeministër, nderuar ministra, nderuar autoritete shqiptare, kryetarët e bashkisë, nderuar të pranishëm, dëshiroj t'ju falenderoj të gjithëve që pranuat ftesën për të qenë së bashku në ceremoni të thjeshtë, por shumë domethënëse në institucionin e Presidentit të Republikës. E vlerësoj vërtet praninë e të gjithëve ju sot në institucionin më të lartë të shtetit shqiptar që kam nderin të ndërmjetur. Mbi të gjitha, kjo është një shenjë respekti e jona e përbashkëta për punën, kontributin dhe rezultatet që fondi, anëtarët e bordit dhe punonësit e tij kanë arritur në periudhën e gjatë prej 2 dekadash të zhvillimit demokratik në vendin tonë. Duke kthyer kokën pas në kohë, dëshiroj të rikujtoj me respekt fjalën e zotit Granov gjatë ceremonisë së dekorimit të tij, të cilat sot personalisht i gjej mjaft të vërteta dhe besoj se edhe prania juaj i vërteton më së miri. Në atë ceremoni, miku ynë i përbashkët Michael nënvizonte se më interesantja është se ne gjithmonë kemi hasur dhe kemi gjetur mbështetjen e të gjithë spektrit politik në Shqipëri dhe të çdo qeverie me cilën kemi patur të bëjmë. Dhe kur njerëzit pyesin se cili ka qenë çelësi i këtij suksesi të fondit të ndërmarrjeve, ai qëndron pikërisht në këtë mozaik, të cilin ne me mundim e kemi ngritur në njërën prej ish vendeve më të varfra të Europës, ky mozaik, për cilin na u desh të mblidhnim së bashku të gjithë përbërësit dhe që ka prodhuar këtë sukses. Unë besoj se sot, si dhe në ditët në vijim, është koha dhe çasti i duhur e i përshtatshëm të flasim pikërisht për suksesin. Dhe në veçanti për suksesin e Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve, që tashmë po mbush 20 vjet në Shqipëri. Për suksesin edhe të fondacionit për zhvillim, që po funksionon më së miri prej disa vitesh në hapësirën shqiptare, dhe i cili po ashtu, në gjurmët e pashlyeshme dhe traditën e mirë të fondit, vijon të jap një kontribut të rëndësishëm për zhvillimin demokratik dhe ekonomik të vendit tonë, sidomos në arsimim dhe promovimin e brezave të rinj të udhëheqësve të ardhshëm në të gjitha fushat. Gjithashtu, për suksesin e politikës dhe institucioneve shqiptare në tërësi, që kanë përqafuar dhe mbështetur këtë model të zhvillimit transformues amerikan në disa fusha strategjike të Shqipërisë. Të dashur anëtarë të bordit, fale dhe përpjekjeve tuaja, Shqipëria ka mundur të ndryshojë, të përmirësojë dhe të arrisë në vijimësi imazhin e saj në botë. Emrimi nga Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, i kryetarit të Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve dhe prania e këtij fondi në Shqipëri, provoi se ishte një vendim domethënës dhe largpamës për të ardhmen e vendit tonë. Sepse ai përfaqëson një nga çastet më inkurajuese për vendin tonë dhe shqiptarët, si dhe për ekonominë dhe zhvillimin kombëtar. Tashmë, prej 2 dekadash, që nga viti i largët 1995, kur Fondi Shqiptaro-Amerikan i Ndërmarrjeve u krijua dhe u vendos në Shqipëri, ky organizëm ka shoqëruar besnikërisht pothuajse të gjitha zhvillimet transformuese të jetës së vendit. Pa hezitim, atë mund ta quajmë dallandyshën e parë në hapësirën e tregut dhe shoqërisë së lirë shqiptare,
sepse ai përfaqëson simbolin e një realiteti të cilin shqiptarët e kishin ndërruar, por nuk e kishin pasur kurrë, atë të ekonomisë së lirë. Në një periudhë prej 20 vitesh, kapitali fillestar prej 30 milion dollarësh ka gjeneruar një vlerë rreth 300 milion dollar. Duke u bërë kështu ndoshta më i suksesshëm ndër fondet si motra të vendeve tjera. Fondi ka investuar në një gamë të gjerë biznesesh, në më shumë se 40 shoqëri, duke krijuar mbi 7.000 vende pune dhe duke kontribuar në prodhimin e brendshëm brut të Shqipërisë me mbi 2 miliard dollar. Investimet e fondit kanë tërhequr investimet e huaja direkte në masën 300 milion dollar. Mbi të gjitha, koha ka provuar tashmë se investime strategjike të kryer në sektorin bankar, në Bankën Amerikane të Shqipërisë, në sektorin e transportit, përmes investimit në aeroportin Nën Terezë, në fushën e sigurimeve përmes investimit në kompaninë Sigal, apo dhe në vitet e fundit në qendrën tregtare Tirana East Gate, jo vetëm janë një histori suksesi në biznes, por të tilla investime kanë krijuar modele biznesi të suksesshme, njerëzore dhe transparente. Në përvojën time të kaluar atë të ministrit brendshëm, kam pasur mundësi të bashkëpunoj ngushtësisht me fondin, në njërin prej sipërmarrjeve më sfiduese, atë të prodhimit të letërnjoftimeve elektronike dhe pasaportave biometrike. Sot, mbi 75% e popullsisë shqiptare kanë pasaporta biometrike të prodhuara nga shoqëria aleat dhe 99% e qytetarëve në moshën e lejuar kanë sot letërnjoftimin elektronik. Ai projekt shënon një gur kilometrik në përpjekjet e Shqipërisë për forcimin e institucioneve demokratike, mbajtjen e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, si dhe mundësimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve të Shqipërisë në mbar Europën. Të nderuar miq e pjesëmarrës, në këtë përvjetor të 20 të krijimit të fondit, në emër të gjithë popullit shqiptar, dëshiroj t'ju falenderoj dhe shpreh mirënjohjen e thellë për angazhimin dhe e pakursyer të Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve, si dhe Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Suksese dhe gëzuar këtë përvjetor, duke ju uruar njëkohësisht edhe për shumë përvjetor të tjerë të ardhshëm. Dëshiroj po ashtu të vënë pa dhe të vlerësoj, por të shpreh respektin tonë të pakufishëm për vizionin dhe përkushtimin e disa njerëzve fisnik, të dashur dhe të respektuar për këtë vend. Janë anëtarët e bordit tuaj. Këta qytetarë të mirë, të aleatit tonë strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët përgjatë këtyre 2 dekadave mund të ishin shpallur me plot të drejtë dhe qytetarë besnik e të denjë të Republikës Shqipërisë. E po kështu, vlerësimi dhe mirënjohja jonë shkon edhe për përfaqësuesit dhe drejtuesit shqiptar të fondit, të cilët me kontributin e tyre, me përkushtim të pamohueshëm, kanë provuar se dhe në Shqipëri mund të krijohen ekipe dhe të shpalosen modele që do të ishin të denja për të ndjekur me përpikpëri nga çdo vend i zhvilluar. I nderuar zëvendës ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, më lejoni që në mbyllje të fjalës të shpreh mirënjohjen, falenderimet më të thella dhe të ndjera për Presidentin Clinton, qeverinë dhe Shtetin Amerikan, të cilët përgjatë këtyre viteve vijojnë të qëndrojnë në front pas nesh, dhe Presidenti Clinton me atë vendim të tij aq të rëndësishëm të asaj kohe, dhe të gjithë qeveritë amerikane, të cilat me një dashuri dhe mbështetje emocionuese për Shqipërinë kanë ndikuar në zhvillimin e vendit tonë. Ju falenderit. Të nderuar miq, unë jam i sigurt kur deklaroj se në historinë e Shqipërisë demokratike nuk ka shembull më mbreslënës sa puna dhe përkushtimi i këtyre njerëzve, anëtarëve të bordit
të Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve, të cilët prej 20 vitesh e kryejnë detyrën e tyre me një ndjenjë të fortë mbështetëse ndaj vendit tim. Dhe në këtë aspekt të jeni të sigurt se çdo qindark e shpenzuar dhe investuar këtu ka sjell përmirësimin e jetës së qytetarëve shqiptar. Ju e keni bërë këtë me transparencë, me profesionalizëm. Dhe padyshim, i keni dhënë një trajt të re dhe bashkohore mendësisë son, duke i përcjell asaj dhe duke e brëmosur me modele të suksesshme si përmarrje, të ilustruar nga burimet njerëzore më së të afta vendase. Ndaj, për gjitha arsyet e përmendura më lart, më lejoni që në emër të shtetit dhe qytetarëve shqiptar të vlerësoj personalisht dhe institucionalisht, si dhe të shpreh respektin dhe mirënjohjen tonë të përbashkët ndaj Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve dhe anëtarëve të bordit të tij. Ju falenderit. Presidenti i Republikës i jep Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve Dekoratën e Flamurit Kombëtar për ndihmesën e jashtëzakonshme dhe të sprovuar ndaj popullit dhe demokracisë shqiptare, duke kontribuar veçanërisht në forcimin e institucioneve, zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, konsolidimin e shoqërisë demokratike në vendin tonë, si dhe mundësimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve shqiptarë në zonën Schengen, për rritjen e imazhit të vendit tonë në botë, zgjerimin dhe thellimin e marrëdhënieve të gjithanshme dhe strategjike mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si dhe farktimin e lidhjeve historike miqësore mes popullit shqiptar dhe atij amerikan. Presidenti i Republikës, Bujar Nishani. The President of the Republic awards to the Albanian American Enterprise Fund the National Flag Medal in recognition of the extraordinary and proven assistance provided to Albanian people and democracy by contributing especially in strengthening of the institution, sustainable economic development, consolidation of democratic society in our country, and enabling the visa-free movement of the Albanian citizens in the Schengen area. For aggrandizing the image of our country around the world, enhancing and deepening the multidimensional and strategic relation between Albania and the United States, and for forging the historical and friendly ties between Albania and the American people. The President of the Republic, Bujar Nishani. Mr. President, it's a great honor for me to represent all of the board members and staff of the Albanian American Enterprise Fund in thanking you for giving us this great honor. As I was thinking a little bit about what to say today, it struck me at first that in some ways this ceremony says as much about you as it does about us. It says something about you personally as president and the friendship and support that you've shown to each of us individually and to the fund and foundation during your time as president. And it's made a big difference in our efforts, and all of us are grateful for it. But it also says something, I think, about the institution that you represent as president, being the representative of all Albanians. And in that respect, I think that this award also is a reflection of the friendship that all of us received when we first came to Albania, and nothing has wavered in the last 20 years. And I think if you look at the successes of the fund, it's quite easy to realize that the reason that we were successful is because we had such open cooperation and friendship, real friendship, with every government body in Albania, but also with the people of Albania, that is reflected, I think, through you and through your office. So I think it says something about you, and not just about us. The other thing that I thought that was interesting was that you chose to give this highest honor not to any one person, but to this institution, to this fund that was created. And I thought that also said something about you and how to look at this. Because the reality is that if you look at the accomplishments of the fund,
Each of them is the result of the community, in a way, that we've been able to develop together over these 20 years. And I don't think any of the projects that we've worked on would have been equally successful if you had taken even one domino out of the puzzle, one piece of the puzzle out. And only with this kind of cooperation are these things possible. And people often ask me about why was the Albania Fund so successful, or more successful, let's say, than some of the other enterprise funds that were created across Europe after the fall of communism. And it's certainly not because we had more money, we had the least amount of money. It wasn't because Albania was already so developed and prosperous. It was probably the least developed and prosperous country that any fund was created in. So it wasn't any of those things, and it probably was a result of the cooperation and friendship that we've been able to create. And in some ways, you're deciding to give this great award to the fund as an institution is a reflection of that. In some ways, it's an award to all of you in this room, because everybody played an important role in what we've been able to accomplish. And the third observation is, there's a phrase in English that says, to those that much is given, much is expected. I don't know how this translates into Albanian exactly, but, life is about the future. Looking ahead at what kind of life we can make for ourselves, what kind of life we can make for our children, the opportunities that our children will have. And so as we think about today and celebrate and are gratified by what we've been able to accomplish over the last 20 years, I'm mindful of the responsibility that we take on to make an even greater contribution together to the people of Albania over the next 20 years. And I can tell you that we are dedicated to the task. So thank you for allowing me to accept this on behalf of everybody that has ever been associated with the fund. Presidenti Republikës I jep zonjës Diane Blaine dekoratën kalorës I urdhrit të Skënderbeut, në vlerësim të veprimtarisë së pareshtur e punës së palodhur për zhvillimin ekonomik të vendit tonë, si dhe kontributin e vyer dhënë për konsolidimin e institucioneve demokratike dhe rritjen e imazhit ndërkombëtar të Shqipërisë. Presidenti Republikës Bujar Nishani. President Republic awards to Mrs. Diane Blaine the Skanderbeg Order Knight title in recognition of the ceaseless activity and tireless work for the economic development of our country and for the precious contribution provided to consolidate democratic institutions and aggrandize the international. Presidenti Republikës I jep zotit James Duffy dekoratën kalorës I urdhrit të Skënderbeut, në vlerësim të veprimtarisë së pareshtur dhe punës së palodhur për zhvillimin ekonomik të vendit tonë, si dhe për kontributin e vyer dhënë për konsolidimin e institucioneve demokratike dhe rritjen e imazhit ndërkombëtar të Shqipërisë. Presidenti I Republikës Bujar Nishani. President Republic awards to Mr. James Duffy the Skanderbeg Order Knight title in recognition of the ceaseless activity and tireless work for the economic development of our country and for the precious contribution provided to consolidate democratic institutions and aggrandize the international image of Albania. The President of the Republic, Bujar Nishani. Mr. President, ladies and gentlemen, it is truly a great honor for me to represent the spirit of Jim Duffy, the spirit that he had the first day that we created the fund, and his love for this country and dedication to the mission that was given to us. Unfortunately, he is not well. He would have been here physically, but I can assure you that he is here present in spirit, and I am very honored to receive this award for him, and I am somewhat moved knowing how he would have loved to be here with us. Thank you, Mr. President, on behalf of Jim Duffy.
Presidenti i Republikës i jep zotit Douglas Carlson dekoratën kalorës i urdhrit të Skënderbeut në vlerësim të veprimtarisë së pareshtur dhe punës së palodhur për zhvillimin ekonomik të vendit tonë, si dhe për kontributin e vyer dhënë për konsolidimin e institucioneve demokratike dhe rritjen e imazhit ndërkombëtar të Shqipërisë. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. President Republic awards to Mr. Douglas Carlston the Skanderbeg Order Knight title in recognition of the ceaseless activity and tireless work for the economic development of our country and for the precious contribution provided to consolidate democratic institutions and aggrandize the international image of Albania. The President Republic Bujar Nishani. Presidenti i Republikës i jep zotit Cafo Boga dekoratën kalorës i urdhrit të Skënderbeut në vlerësim të veprimtarisë së pareshtur dhe punës së palodhur për zhvillimin ekonomik të vendit tonë, si dhe për kontributin e vyer dhënë për konsolidimin e institucioneve demokratike dhe rritjen e imazhit ndërkombëtar të Shqipërisë. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. President Republic awards to Mr. Tsafo Boga the Skanderbeg Order Knight title in recognition of the ceaseless activity and tireless work for the economic development of our country and for the precious contribution provided to consolidate democratic institutions and aggrandize the international image of Albania. President Bujar Nishani. Presidenti i Republikës i jep zotit Aleksandr Sarapuli titullin për merita të veçanta civile në vlerësim të kontributit të tij të rëndësishëm dhe punës së vyer për zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik të sektorit privat në vendin tonë, si dhe për drejtimin vizionar shumë vjeçar të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. President Republic awards to Mr. Alexander Sarapuli the Medal for Special Civil Merits in recognition of his important contribution and precious work done for the sustainable economic development of private sector in our country and also for his visionary and years-long leadership of the Albanian American Enterprise Fund. President Bujar Nishani. Presidenti i Republikës i jep zotit Martin Mata titullin për merita të veçanta civile në vlerësim të kontributit të tij të rëndësishëm dhe punës së vyer për zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik të sektorit privat në vendin tonë, si dhe për drejtimin vizionar shumë vjeçar të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. President Republic awards to Mr. Martin Mata the title of Special Civil Merits in recognition of his important contribution and precious work done for the sustainable economic development of private sector in our country and also for the visionary and years-long leadership of the Albanian American Enterprise Fund. President Bujar Nishani. Ceremoninë zyrtare të dekorimit e deklarojmë të mbyllur. Hereby we proclaim the official award ceremony over.